nderuar teleshikues, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Belsh TV. Liçeni i Merhojës si një atraksion turistik ka filluar që të marrë formën e tij si një ndër plazhet më të frekuentuara të zonës së Dumrez. Liçeni i Merhojës si një atraksion turistik ka filluar të marrë formën e tij si një ndër plazhet më të frekuentuara në zonën e Dumrez. Kanë filluar frekuentimet e para në liçenin e Merhojës, ku të rinjt në bukurinë, qetësinë dhe pastërtinë e këtij plazhi kanë zgjedhur të kalojnë kohën e tyre. Sot Ministrja e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj ka vazhduar turin e takimeve të drejtpërdrejta me bizneset në Lajme. Sot Ministrja e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj ka vazhduar turin e komunikimeve të drejtpërdrejta me biznesin në Lajme. Anila Denaj ka prezantuar te bizneset garancinë sovrane 1 për 1008 punonjës. Ajo ka treguar se 734 biznese kanë aplikuar për një vlerë kreditimi në 7 miliardë 945 milion për garancinë sovrane 1 deri më datë 15 qershor dhe janë aprovuar 491 aplikime. Jemi në një vizitë në zonën e Lajmit. Ka të punësuar rreth 600 punonjës. Gjatë periudhës 3 mujore, ju nuk larguat besoj asnjë punonjës. Se për fat kemi pas magazinat të ngarkuara me lëndë parë dhe porosi nga klientët tanë solid përhershëm, kemi pas porosi gjatë gjithë kohës edhe kemi punuar me një reduktim stafit edhe punojësve për efekt të transportit. Ndërkohë për pagesën e pagave edhe në aspekt likviditeti aplikuat për garancinë e parë? Kemi aplikuar nga ka... Dhe morë për 3 muaj. Ju si biznes, besoj që ju kuptoni një kredit me interes zero, kështu që ju krijoi një mundësi rishpërndarje likuiditeti. Absolutisht, po, na ndihmoi. Po për garancinë e 2 sovrane, jeni ndjeni? Kemi dëgjuar, ne kemi shumë nevojë që të bankat na suportojnë, sepse klientat tani kanë filluar të dalin në punë. Edhe fillojmë me pagesë dhe me drejtjen e mallit. Investime në makineri të tilla, të cilat rrisin produktivitetin, ju bëjnë edhe më konkurrues, po ju rrisin bazën e prodhimit. Kjo garanci e dytë do të jetë një ndihmë shumë e mirë. Këto produkte tregojnë Made in Albania, produkt i atij promovimi të kësaj industrie e cila prej vitesh ka dilemën, do rri fason apo do prodhoj. Ndoshta është një moment i mirë që produktin Made in Albania në këto prodhime dhe në shumë prodhime tjera që industria fason sot në Shqipëri po realizon, ta shikoj të lidhur me prodhimin. Kam filluar në 2005 me 100.000 palë në vit, gjithmonë. Nga 100.000 palë në vit kemi arrit në 2 milion palë. Çdo vit rritim. Tashti nuk është synim jon që të rrisim numrin e palëve, por të rrisim cilëtetin e një produkti ton, që kusa mos shitet vetëm 10 euro, kuza jonë shitet edhe 40 euro. Ne çfarë prodhojmë, ne kemi të shitur, ne s'majmë magazinë. Dhe prodhimi është komplet për eksport. Sigurisht kemi kërkesa edhe nga klientët Zendas dhe Kosova. Rajoni nuk diskutohet, Maqedoni kudo kemi, por tregu jonë është Gjermania, është kryesori më i madh i klientëve më të mëdhenj që kemi ndër vite. Dhe kemi gjitha certifikimet që jemi si një firmë në mes Gjermanisë dhe mes Italisë. Përse të mos kthejnë syt nga Shqipëria për prodhime Made in Albania? Kjo kërkon kurajo, kërkon dhe mbështetje. Dhe në aspektin e financës, një mbështetje shumë e rëndësishme është garancia e 2 sovrane, sepse për shumë nga bizneset, zgjerimi i pajisjeve apo i lëndës parë nuk mund të bëhet me mungesë likuiditeti. Ajo bëhet kur ke një ndihmë kapitale ose nga partner ose nga banka. Dhe banka në momente të tilla ka rrezikshmërinë e vet. Ka mundësi të tërhiqet, por nëse ka shtetin si garant, mund të jepet edhe në raportin tuaj me interes zero si garancinë e parë, ose interes më të reduktuar. Ne shpresojmë të punësojmë sa më shumë shqiptar, ku produkti Made in Albania jo vetëm qepet, por prodhohet, dizenjohet dhe vendoset në të gjithë hallkën e zinxhirit. Kështu që shpresoj që të shohim sa më shumë, jo vetëm atlete dhe kus, por edhe sandale elegante për zonjat. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vizituar sot Ndroqin. Nga rrjeti i tij social, kreu i PD-s ka treguar se ka prekur më nga afër nevojat që kanë fermerët në këtë zonë. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vizituar sot fshatin Kalaç të Ndroqit. Në një video live nga rrjeti i tij social,
Kreu i Partisë Demokratike ka treguar se ka prekur më nga afër nevojat që kanë fermerët në këtë zonë. Dashur miq, ju përshëndes nga fshati Kalaç i Ndroqit. Më është dashur paktën 10 minuta më ardh nga rruga automobilistike këtu, sa rruga është përfaqe zezë. Këtu jemi me zonjën Nevrije, në një art mbjell nga ajo dhe familja saj dhe vajza saj. Hajde ti këtu. Si ke emrin? Ana. Nga Ana. E kanë mbjell me domate. Një nga domatet më të preferuara për gjithë shqiptarët, besoj edhe për mua, që quhet zemërkau. Është akoma jeshile, siç e shikoni, e kanë mbjell në mars apo jo? Po. Edhe presin që ta vjelin korrik. Sot ndodhem në këtë fshat të Ndroqit, do të jemi edhe në disa fshatra të tjera, për të bashkëbiseduar me fermerët, për gjendjen në cilën ndodhen. Duhet ju them paraprakisht se nuk kam për fat keq asnjë surprizë pozitive, se këtu në Ndroq, sikudo tjetër në Shqipëri, situata paraqitet jashtëzakonisht e vështirë. Fermerët që përbëjnë gjysmën e popullsisë vendit, gjysma e popullsisë jeton me tokën, jeton me bujqësinë e blegtorin, janë lënë komplet jashtë vëmendjes. Nuk kanë marrë asnjë lloj mbështetje. Jo vetëm tani, por për 7 vite me radhë, shumica dërmuese e fermerëve as e kanë dëgjuar subvencionin, e jo më ta marrin atë. Punojnë nga ora 5 e mëngjesit, siç nis puna e bujqësisë, deri në darkë vonë, kultivojnë domate apo prodhime të tjera të sezonit sipas zonës, sipas specialiteteve që kanë. Dhe kur vjen puna, s'kan as garanci që do ta nxjerrin treg, e kur e nxjerrin treg, s'kan as garanci që do e shesin për të larë koston e prodhimit, që do të thotë koston e farës, të plerave, jo më të punës. Kjo është situata këtu në Kalaç, në Ndroqit, që jemi realisht në vija ajrore ndoshta 2 kilometra ose maksimumi 3 kilometra nga kryeqyteti. E kështu është kudo anë mban vendit. Mungesë totale mbështetje, braktisje totale, harres totale, ndërkohë që qindra miliona euro të taksave që këta njerëz paguajnë për çdo gjë, nga TVSH-ja, faturat e energjisë, gjithçka tjetër, shkojnë për 4-5 oligarkë, veç që ndihmojnë këta njerëz punëtor, që realisht nuk kërkojnë lëmosh, se punojnë nga mëngjesi në darkë, punojnë tokën e tyre. Kush ka më shumë, kush ka më pak tokë, kush ka mundësi të ketë pak sera, kush tjetër nëpër ara, por zero mbështetje. Ditën e djeshme, Departamenti i Financave në Partinë Demokratike bëri një analizë të pagesave të thesarit. A e dini sa para ka paguar deri më sot qeveria që mburret? Ka paguar afro 90 milion euro për të gjithë shqiptarët për 3 muaj të pandemisë. E kuptoni ç'do të thotë kjo? Kjo do të thotë një tallje me taksa paguesit shqiptar. Kanë marrë mesatarisht 10 euro për muaj. 10 euro për muaj kanë marrë shqiptarët nga paratë e taksave tyre atëherë kur kishin nevojë më shumë. Atëherë kur u mbyll gjithçka, u mbyllën bizneset, ra konsumi, ran të ardhurat, dolën qindra mijëra njerëz pa punë. Këta fermerë që shikoni këtu nuk lejoshin të shkonin në arat e tyre për t'i punuar. Dhe prapse shteti, i cili me ligj detyrohet ta dëmshpërblej dëmin që shkaktoi për shkak të masave të Covidit, ka nxjerr nga arka e shtetit, që është arka e qytetarëve, nga taksat e shqiptarëve, gjithsej 90 milion euro për 3 muaj të kësaj gjendje, që do të thotë afërsisht 10 euro në muaj për shqiptar. Por jo për oligarkët. Jo për ata që marrin me një dorë miliona euro për punë që nuk i kryen, apo për punë që nuk kanë asnjë vlerë, përveç se mbushin xhepat e tyre dhe xhepat e qeveritarëve. Thesari po kështu tregon që inceneratorët dhe landfillet apo aferat e tjera korruptive kanë përfituar drejt nga ky kryeminist, nga Edi Rama, miliona euro gjatë kohës pandemisë. Siç janë vjedhur miliona të tjera me tendera sekret. Ky është realiteti, pa propagandë, pa gënjeshtra, pa regji qendrore. Po siç e shohin dhe e prekin kurrizin e tyre qindra mijëra shqiptar. E pra kështu nuk mund vazhdohet më. Rruga e daljes nga kjo krizë është e thjeshtë. Qofse një qeveri e dal nga njerëzit, ka njerëzit në vëmendje, atëherë njerëzit do të kenë mbështetjen dhe përkrahjen, dhe jo oligarkët. Është fare e thjeshtë, se kemi 2 herë më shumë buxhet se Kosova, por fermerët e Kosovës marrin 100 milion euro subvencione në vit, prodhimet e tyre shiten tregun e brendshëm dhe vinë dhe shiten edhe tregun ton me çmime konkurruese shpesh herë më të ulta si çmimet e fermerëve ton, sepse kanë mbështetjen e shtetit. Ndërsa këtu shteti ka braktisë gjysmën e popullsisë në fshat totalisht. Po dhe ata që u jep atë që e quan me pacipsin më të madhe, pak lufta që faktë është dëm shpërblim për dëmin e shkaktuar, edhe ajo mezi mjafton për të blerë bukën e muajit, e në shumë raste nuk mjafton as për të larë qiran
apo faturën e dritave. E pra sot do të qëndroj për disa orë këtu në këtë zonë, do të takoj fermerët, do bisedoj me ta për hallet dhe problemet që kanë, për ndihmën që ka nevojë nga shteti, ndihmë që nuk do të mungojë nesër me një qeveri dal nga vota juaj e lirë. Në veçanti për fermerët shqiptar, paketa jonë është e qartë. Ne do të kemi të paktën po atë skemë subvencionesh që ka edhe Kosova dhe Maqedonia e Veriut, dhe subvencionet nuk do shkojnë ke grumbulluesit, po do shkojnë drejt për drejt te prodhuesit. Në bazë të prodhimit do marrin subvencione. Prodhimet e tyre do të mbrohen dhe asnjë prodhim i huaj nuk do të hyjë përmes doganave shqiptare, pa pas një tarifë të barazvlefshme me subvencionin që ata vetë marrin nga qeveritë e tyre. Prodhimi shqiptarëve, prodhimi fermerëve shqiptarë dhe fermerët shqiptarë do të jenë të parët në tregun tonë, ndërkohë që do bëjmë gjithçka për nxitur dhe eksportin e tyre. Me uljen e çmimit të naftës dhe heqjen e taksës rama mbi naftën që i ka kushtuar prej vitit 2014 240 lekë vjetra për litër çdo shqiptari, ne do të mundsojmë që edhe prodhimet tona të bëhen më konkurruese, edhe shërbimet tona të bëhen më konkurruese, si në fshat ashtu dhe në qytet. I pyeta se cilat janë kërkesat kryesore për ndihmë dhe cilat janë vështirësitë kryesore. Gjëja e parë që përmendi zonja Nevrije është rruga. Rruga, ç'të bësh? Por po kështu edhe mbështetja me Mbështetja për bujqësinë, se ne këtu punojmë. Mbështetje financiare. Çfarë studion? Unë jam gjimnaziste, mbarova vitin e parë këtë vit. Unë shkollën e mbarova në fshat, domethënë 9 vjeçaren, dhe kur shkova në gjimnaz hasa vështirësi nëpërmjet mësuesve, sepse vija nga një zonë që ishte domethënë e panjohur për qytetin, dhe nuk arrita notat që doja, por me pak vështirësi shkova diku afër notës që isha. Por këtë vit Ti besoj nuk je si gjithë tjerët, se besoj një pjesë të madhe të kohës punon ndihmon këta të shtëpisë apo jo? po, Sa orë në ditë punon? sa po vin nga shkolla në orën 2, jam këtu, pastaj në darkë bëj detyrat, mësoj, mund të rri deri nga ora 2 ose 3 duke bërë detyrat ose duke mësuar, sepse nuk del koha dita. Çfarë lëndësh ke të preferuar? Biologjinë dhe kimin. Çfarë do të bësh? Kirurge, si doktor Alimi. Si doktor Alim Kosova. E Po. kemi këtu doktor Alimin apo jo? Doktor Alimi, hajde pak Kosova lutem. Ka shpëtu jetën se. Ashtu ë? Po, Po. Ja ku kemi doktor Alim Kosovën, si e doktor. që në fakt është një heron këtë zonë, jo vetëm këtë zonë, dhe që në rastin konkret pas ka shpëtu jetën ana. Po, Tu jetë. Doktore Mamen, se ti Mamen gjitha. Se vallë. doktori skujtohet, po kur doktori ka ardhur për fushat elektorale, kur ishte kandidat për kryetar bashkie, isha unë ajo që dola e prita, por gjithsesi s'ka që edhe pse doktori nuk kujtohet. Miq dashur, përshëndes nga fshati Kalaçi Ndroqit. Do vazhdojmë takimet me doktor Alimin për të parë situatën në terren kështu siç është, pa zbukurime, pa propagandë, Shqipërinë e vërtet, Shqipërinë e halleve, po padyshim edhe me ofertën tonë, me planin tonë, me vendosmërinë tonë për të ndihmuar këta njerëz, për të ndihmuar Shqipërinë dhe shqiptarët, për të nxjerrë nga kjo krizë, çka është plotësisht e mundur, do ta bëjmë realitet me një qeveri të dalë nga vota juaj. Ju përshëndes, ju uroj një ditë mbar. Ministre e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka informuar sot mbi gjendjen aktuale të prekurve me COVID-19. Nga analizat e nxjerra sot nga laboratori virologjisë rezultojnë 50 persona pozitiv të prekur me COVID-19. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri në 24 orët e fundit. Rritja e rasteve ditore pozitive në javët e fundit lidhet me uljen e vigjilencës dhe mosbatimin e rregullave të përcaktuara nga autoritetet shëndetësore. Kjo ka bërë që krahas të prekurve që janë kontakte të rasteve të mëparshme pozitive, të kemi edhe transmetim komunitar në disa bashki të vendit. Gjatë 24 orëve të fundit në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik janë testuar 333 qytetarë të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 50 raste pozitive, të cilët janë në proces hetimi dhe një pjesë e tyre janë kontakte të rasteve pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive është 12 raste në Shkodër, 11 në Tiranë, 7 në Vlorë, 6 në Krujë, 5 në Korçë, 4 në Durrës, nga 2 raste përkatësisht në Puk dhe Kurbin dhe 1 rast pozitiv në Lushnjë.
Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 13 qytetarë, duke çuar numrin të shëruarve që nga fillimi i epidemisë në 1077. Aktualisht në shërbimin efektiv janë 53 pacientë të shtruar, 9 prej tyre janë në terapi intensive dhe 3 janë të intubuar. Në vendin tonë janë aktualisht 608 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Shkodër dhe në Krujë. Të nderuar qytetar, shtimi i rasteve pozitive në aktivitete biznesi, institucione publike dhe private, ndërmarrje me shumë punëtor mund të shoqërohet me rritje të shtrimeve në spitale dhe të atyre që ka nevojë për terapi intensive. Mbroni veten dhe familjarët tuaj, mos i neglizhoni shenjat e sëmundjes. Tregoni nëse keni simptoma dhe qëndroni në shtëpi kur prisni përgjigjen e tamponit apo kur jeni në karantinë. Ju lutem kontaktoni me mjekun e familjes nëse keni ndonjë pyetje për COVID-19 dhe nëse keni shenja klinike, ju lutem telefononi numrin e urgjencës 127. Faleminderit. Një lajm i mirë për të gjithë emigrantët të cilët janë penalizuar për shkelje të afatit të qëndrimit në zonën Schengen gjatë periudhës së pandemisë. Ministra e Financave deklaron se do të rimbursohen të gjithë penalitetet e vendosura shtetasve shqiptar. Në një njoftim live, Ministria e Financave dhe Ekonomisë, Anila Denaj, ka informuar për të gjithë shqiptarët për rimbursimin e penaliteteve të vendosura për shkak të tejkalimit të afateve të qëndrimit jashtë vendit në periudhën 10 mars deri në 1 qershor. Anila Denaj ka theksuar se është alokuar një fond nga buxheti i shtetit për të rimbushur vlerën e penaliteteve që qytetarët kanë marrë si rezultate të tejkalimit të afateve të qëndrimit jashtë vendit në periudhën 10 mars deri në 1 qershor 2020. Sipas vendimit të Këshillit të Ministrave, çdo qytetar është i lutur të aplikojë pranë administratës tatimore nëpërmjet postës shqiptare, me një dokumentacion që vërteton marrjen dhe pagesën e penalitetit dhe numrin e llogarisë bankare ku do të ndodhë rimbursimi. Rimbursimi do të ndodhë i plotë dhe në vlerën e lekut. Jeni të lutur që prej ditës së sotme të bëni këtë aplikim dhe brenda qershorit do të bëhet rimbursimi i plotë. Në rast mungese rimbursimi, ju lutem të na shkruani. Kuvendi rrezoi 3 dekrete të presidentit, meta thirrjes pak, të nisin hetimet për deputetët e Komisionit të Ekonomisë. Ligjet mund të bëhen për 2 deputet. Kreu i shtetit Ilir Meta ka reaguar pas vendimit të Komisionit të Ekonomisë për të rrezuar 3 dekretet e presidentit për 3 ligje që ai i riktheu për shqyrtim. Meta në reagimin e tij i ka bërë thirrjes pak që të hetoj veprimtarinë e deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, pasi sipas tij me anë të këtyre procedurave ligjore po kryhet korrupsioni legjislativ. Kreu i shtetit në reagimin e tij thekson se Komisioni i Ekonomisë nuk ka ftuar në seancën dëgjimore përfaqësuesin e presidentit, i cili do jepte argumentet për arsyeën e kthimit të 3 nismave ligjore. Sipas tij, ligjet nuk mund të shkruhen për 1 apo për 2 individ të veçantë, por nismat ligjore adresohen për gjithë shoqërinë. Përfaqësuesit e transportit urban dhe interurban kanë dalë sot për të 3-ën herë në protest për të kërkuar rifillimin e aktivitetit të tyre. Shoqata e transportit urban dhe interurban kanë protestuar sot përpara Ministrisë së Transporteve. Ata kërkojnë fillimin e aktivitetit të tyre, ndërkohë që është shtyrë për 1 javë për shkak të numrit në rritje të infektuarve me COVID-19. Ashtu siç kishin paralajmëruar përfaqësuesit e transportit publik, u mblodhën sot në protestën e tyre të tretë, pasi kishin parashtruar qeverisë këto kërkesa, por ditën e sotme kanë shtuar edhe një kërkesë tjetër. Ata kërkojnë heqjen e akcizës dhe taksave për blerjen e karburantit nga shoqëritë e transportit publik. Zbritjen e të TVSH-s në shitje nga 20% në 0% për vitin 2020. Rikthimi në nivelet 6% siç është në sektorin e turizmit. Por ditën e sotme përfaqësuesit e kësaj shoqate kanë shtuar edhe një kërkesë tjetër. Ata kërkojnë pagesën e 3 për 100 ditët që kanë mbetur pa punë. Ndërkohë ka ardhur dhe reagimi nga Ministria e Transporteve përmes një deklarate lidhur me protestën e zhvilluar sot nga përfaqësuesit e disa kompanive të transportit publik. Në një deklaratë shpërndar mediave, Ministria e Integrimit Evropian thekson se në kushtet e situatës së emergjencës shëndetësore në vend, hapja e transportit publik nuk është në tagrin as të Ministrisë së Integrimit Evropian, aq më pak të kompanive të transportit.
por vetëm të komitetit teknik të eksperteve, pasi qeveria shqiptare vlerëson se jeta dhe shëndeti i qytetarëve vlen më shumë se çdo interes tjetër. Pyetje se me të vërtet jemi vetëm në këtë gjësi i përgjigjen shkencëtarët me një përllogaritje se në galaksinë tonë mund të ketë një minimum prej 36 civilizimesh aktive inteligjente. Toka ka rezultuar tashmë unike në aftësinë e saj për të krijuar kushte jetese në univers dhe shpesh herë dëgohet pyetja: a jemi me të vërtet vetëm? Ndoshta jo. Shkencëtarët kanë përllogaritur se mund të ketë një minimum prej 36 civilizimesh aktive, inteligjente komunikuese në galaksinë tonë, rruga e qumshtit sipas një studimi të fundit. Sidoqoftë, për shkak të kohës dhe distancës, ne mund të mos e mësojmë kurrë nëse ata ekzistojnë apo kanë ekzistuar ndonjëherë. Studimi u botua të hënën në revistën The Astrophysical. Përllogaritjet të mëparshme në të njëjtin linjë janë bazuar në ekuacionin e astronomit dhe astrofizikantit Frank Drake të vitit 1961. Ai kishte krijuar një ekuacion që në parim mund të përdoret për të përllogaritur se sa civilizime jashtëtoksore mund të ketë në galaksi, por shkencëtarët e Universitetit të Nottinghamit kanë shtuar edhe elementë të tjerë dhe bazuar në përllogaritit e tyre, mund të ketë rreth 36 civilizime aktive, inteligjente në galaksinë tonë, forma jete të ngjashme me atë në tokë. Të nderuar teleshikues, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.